Po thuaj se një vit më parë ne jemi takuar në këtë studio me Gazmend Lekën dhe Artes ka dëshirë që të ndjeki udhtimin e disa artistëve në vite. Për shumë gazetar nuk është dashje vështirë që ta ngjyrmosh dhe ta ndjekësh veprën e Gazmend Lekës, për më tepër që ai është një artist i hapur, është një njeri i hapur, nuk refuzon po thuaj se kur ftesa, po jo Gazi. Megjithatë, Artes do që ta shikoj pak në mikroplan veprën e këtij artisti. Vitin e kaluar ne patëm mundësinë të bisedoni me Gazmend Lekën për ekspozitën e tij që kishte në fokus gruan, nudon si zhanër. Mund thuhet që është nga ekspozitat e rralla në historinë e re të artit shqiptar që shikon me kaq ngulm zhanrin dhe figurën e gruas. Gazmend Lekën ka vite që operon me temat duke u fokusuar në një subjekt të caktuar dhe duke shkuar gati në shterimin e këtij subjekti. Këtë herë janë endacakët, është figura e një njeriu pa një streh mbi kokë me qiellin për çati, njerëz të cilët nga ana vizuale janë vërtet një lëndë e mirë për një piktor. Ne do donim ta shikonim këtë ekspozit në dy perspektiva, nga ajo e krijuesit, pra se si arrin që Gazmend Lekën, një subjekt kaq të thjesht për syrin, së jashtmi, në një pozicion pothuajse të palëvizshëm në shumicën e rasteve janë këto subjekte, bëhen tërheqëse, pra perspektiva tjetër nga cila ne do donim ta shikonim udhëtimin e fundit të Gazmend Lekës është ajo e shikuesit, është ajo e audiencës. Jo vetëm nga ajo që unë kam parë, mënyra se si njerëzit kanë lëvizur në këtë ekspozit, duke parë se si ata raportohen me pikturën e Gazmend Lekës, po edhe me një këndvështrim, me një vëmendje drejt empatisë. Empatia ka gati 200 vjet që studiohet për hir të estetikës, për hir të raporteve që vepra artit krijon me shikusin. Pra në marrëdhënie shumë të ngushtë me efektin që vepra artit shkakton të shikusi dhe se si shikusi e projekton veten në veprën e artit. Gazi, ky është fokusi ynë. Nga krijimi tek ai që i gëzohet kësaj veprës e artit. Në radhë parë është piktori, ai që bën qefin e vet, si thuash, duke pikturuar, dhe pastaj është ky shikues që e merr këtë gëzim ose dhimbje ose në varsi temës. Nga zhveshja tek veshja. Ka diçka për tu komentuar në këtë trajektore? Ja, të mundohemi pak. Shiko, mu më bëri përshtypje kur u takuam bashkë, biseduami çik. Jo thjesht për pyetjet që do mbënit, po rreth ekspozitës, rreth shumë gjërave të jetës time etj etj. Më bëri shumë përshtypje që në fund bisedës ku po ngriheshim, më the do ta dokumentojmë. Në fakt, s'ma ka thënë njëri në atë mënyrë. Gazetari gjithmonë thonë, do bëjmë një intervistë, do vesh dhe intervista duke sigurisht një gjë çasti dhe momentit që e zaurohet. Nëse fjalët do ta dokumentojmë, do më hapi një lloj përgjegjësie. Do më që pavarësisht edhe ato do ngelin dhe ato intervistat e kaq viteve që kanë bërë, po thash do më sa shprehje e vërtetë është kjo. Sepse u vërtet po bëj një dokumentim të jetës këtyre njerëzve pa çati, pa stre. Ja gjetë e ti më në fund atë, s'ko nuk dhja si të quaj ata njerës, dhe e ti dokumenton këtë që kam dokumentuar unë. Kjo që the njerëzit pa bastrem për qeu, se unë nuk dhja dhe edhe më përpare nuk dhja si të quaj këta lypsit, nuk më përqente. E këtë s'ko për ingrije një monument. Jo, po edhe më rezulton nga zi që një pjesë e tyre nuk janë lypës. Ma dje unë kam dëgjuar nga historitë urbane që qarkullojnë që kam mes tyre që e kanë zgjedhur këtë jetë asketi, më thënë është edhe një lloj të jetuari i vetmuar në mes qytetit. Sigurisht, ka plane të ndryshme, si punë e murgjive. Edhe murgjit, kur të rriqen, ose asketët, kur të rriqen, për shumën ato shtëpijet e tyre shpel, le themi,
janë midis qytetit, e shohin nga larg, e vëzhdojnë nga larg, po s'marrin asnjë lloj kontakti me ta. Edhe këta nuk është se kanë kontakte shumë vazhdueshme me qytetin. Përveç se njerëzit që i shohin, që lëvizin, që i japin një dëmoshtë një, e këto kontakte që kanë gati kanë të prera, le të themi, e kupton? Sepse ajo që theti i shpar, pas tre, më tingëlloi domos shumë vërtet, po dhe shumë rënd, sepse unë jam antipodi kësaj gjëje. Mua të më heqish nga shtëpia. Edhe kur lëviz në për shërbime, kur iki jashtë shtetit për ekspozitë etj etj, unë zëra se jam kështu njeriu më i vetmuar në botë, le të themi. Dhe kur më the këtë, më kujtuan disa nga këta lloj personazhe që unë i shoh në shije, në erë, në diell të ashpër etj etj. Dhe vërtet thash, këta janë tamam njerëzit pas tre. Dhe aty përmblidhet çdo lloj gjëje. Domethënë shoqëria u ndaka në njerëz mes tre, që mund të jenë të pasur dhe të varfër, dhe u ndaka edhe në njerëz pas tre. Edhe kjo është një ndarje shumë e fortë që i shtohet ekspozitës sime, domethënë si parfum, kjo do që the. Edhe më ngjiti, vërtet më ngjiti. Mund të kalojmë te ky segmenti brenda një viti, edhe pse temat mund të kenë kohë që janë pjekur te ky. Shiko, mua gjithmonë nga një zhanër në një subjekt. Sigurisht, atje ku lam ke veshja dhe zhveshja. Po këta mund të qenë dhe të veshur, po dhe të zhveshur. Se këta vishen me recka, to vishen me ato gjëra që gjejn. Këta nuk kanë një palë pantalona, ta kanë pantalona të grisura dhe të shqyra, janë të përhimta, janë të bëra pis, janë në zhull, dhe kanë një lloj rekuizite të tyre personale. Pikërisht, në këtu qëndron interesim, Gazi, jo aq tek veshja dhe zhveshja, pasja, apo mos pasja rrobave, se sa tek çfarë tërheqje, çfarë atraksioni përbën për piktorin vizualisht kjo gjë. Pra, kjo draperia e tyre, si të thuash. Kur kalon rrugës, ty, vërtet mund të bëj përshtypje një person, një vajzë, një djalë që veshë bukur, le të themi. Por nuk ishte më aq ngulë sa shef këta. Ka disa persona të tjerë, është edhe njëri që vishet si karnavale, dhe kupton që flet me vetë, gjuan me shkop. Ty të bëjmë përshtypje të gjithë këta personazhe, veshjet e këtyre, dhe këta, dashi pa dashi, kthehen në VIP-a. E rëtën, asë që e smirë në sytë mua, përshumë kërë e si rrugës që është vesh mirë gazi, apo së është vesh mirë gazi. Për këta i hedhin sytë, edhe pësa janë të paveshur, le të themi. E rëtën, do më në këta kanë kryuar një lukë të tyrin, një lukë të tyrin personal. Ashtu si që gjithë qene e tyre, do më që ka të lukën e tyre personal. Pavarësisht të veshur apo jo, trupi është në fokus. Shiko, unë dhe bëja, si që bërë nudot, veç një nudo në një tablo, bërë dhe këta të pastret veç një tablo, do e të bëja si monumente. Do dhe këtë rasi nudove, unë nudo i bërë si monumente. E të si shme në, do më të gjitha figurat që i shofim zakonisht për muze e të atyra. Po thua për nga statueta, për nga qëndrimi, për nga... Vëndi që i këndrë në kuadrat, ti kam lënë vetëm, do më pa njës rrethë rotullë. Dhe mua pikërisht këmbën dhe përshtypje, dhe mua që do t'i bëja personajet të parë, po t'ishtë dhe të dytë, dhe të tretë, dhe të katër, dhe të djetë, do t'ishtë vetëm këta, mos kështë njëri rotull. E këta që këta të komunikonin direkt me vizitorin, i bëra në masi naturale, nuk i bëra të veckël, që të duke që si terakota që i mbajnë me televizor, po që njëri ju të kështë atë kontakt që ka dhe në rukë me këta. Domthon, gati-gati janë të aty lloj dimensioni. Jemi në të njëjtin raport edhe me nudo, no? Sepse edhe nudo ishin në përmas natyral. Vetëm ato janë mes tre. Dhe ato janë mes tre shumë, sepse që dalin nudo do të strehojnë mirë. Ndërsa këta që janë të veshur, të zhveshur, të dalin janë pas tre. Marim Pietrin, dhe prapar që ne kemi ndeshur në ekspozitë. Me këtë prezantohemi të parë. Shumë Pietri mbi mangal, më kujtua tani. Noli, e para punës njerë, përse këto emra, dhe përse Pietri i pari. Ndoshta në përmjet Pietrit mund të dekodojmë edhe gjithë emrat e tjerë, se nuk është e thonë t'i marim posaçërisht apostujt. Sigurisht. Shinto. Edhe nudët, kur i shikojë, vjetë, kishin një emër. Nuk janë emrat e personajëve të vërtetë. Janë emra që, nga që janë personajët e mi, i vë emrin tim, unë i pakëzoj unë ta. E këtë Pietrin e kam pakëzuar unë, si që kam pakëzuar dhe ata tjetë, ka një qëllim. Do, në kur pikturoj, unë nuk është se kam kryer komplet gjithë procesin në kokë, dhe temë të shumë e mbyllë dhe jam një shërbëtori vetes time, për ta kryer atë gjë që kam menduar. Po unë tërkos veproj me ta, eci, bisedoj, e këton dhe shtoj. Dhe në këtë ekspozit,
emrat kanë qenë, si më thonë, hapi i fundit që u shtova. Do erdhi në momentin ku ndoja që ta ngjisha sa më shumë atë që doja të thoja. Faza e parë ka qenë pllumbat, që po të kemi kohë të diskutojmë. Faza e dytë ka qenë aureola dhe faza e tretë përfundimtare dhe unë u qetësova, përfundimisht kanë qenë emrat. Mirë, për dy të tjerat, domethënë për aureolën dhe për emrat, unë do ta rezervoj një pyetje në fund, por figurën e Pietrit, do të them pse ky prezantim i parë, sepse edhe qëndrimi i tij është ndryshe nga të tjerët. Ky është një personazh që më pëlqen më shumë. Unë këtë kam parë rastësisht po pija kafen, edhe ky po vinte përballë. Ishte nga pikturat e fundit që unë bëra, dhe unë i bëra një fotografi fshehtas. Zor më vinte që po e bëra fotografi, e kupton? Zor më vinte. Por sa di unë ti nuk para e përdor fotografin? Jo, përdor. Përdor? Përdor. Mm-hmm. Përdor, do sigurisht bashkëpunoj me të, nuk është se unë kopjoj fotografin, bashkëpunoj. Unë kam dëgjuar piktorë që e kanë të nevojshme bashkëpunimin me imazhin fotografin ndërsa pikturojnë. Nëse unë do bëj një kal, unë kalis kam ku një fotografi do ta bëj për shkakun. Po. Për qeshur. Jo, e përdor fotografin dhe e manipuloj fotografin. Ashtu e kam manipuluar ke Noe, ashtu e kam manipuluar ke dhoma hapave të humbura, që kam gjetur gjithë ato le të themi torturat e mesjetës, etj. Ky mua më bëri shumë përshtypje dhe u gëzova shumë kur e pash këtë gjë. Ishte tamam përfaqësuesja i gjithë asaj gjëje që po bëja. Se? E njoh si personazh, ecën rrugës tërkohës, nuk lyp asnjëherë. Edhe po t'i japësh të largon. Biles këto ditë e pash që ishte qethur. Ishte qethur, ishte vesh ndryshe, i lare pastruar. Do e kishte prishur këtë lloj luku, kishte bërë një luk tjetër. Dhe kur e ndërtova, pastaj kur vjen në posteri që ti do të godasësh, e kupton? Atëherë zgjedh. Unë e kisha zgjedhur në kohë, kjo e bëra. I përshtatë atë lloj vertikalitetit, postit që do bëja, hecjen e këtij. E kupton se ajo hecja është shumë kuptim plotë. Nuk është si ata të tjerë që janë të ulur gjithë dhe kërkojnë lek. Ky, po të shohësh Pietri dhe Pavli, që ka vendosur unë, këta vetëm hecin. Këta janë të mos si shpërndarës të farës, të fjalës. E kupton? Edhe unë pranoj zgjodha. Dhe janë dy personazhe që nuk lypi fare në qytet. Është interesant, këta nuk i shef kur me dorën e shtrirë. Dhe më duk më sugestiv se sa Pavli, se vinte edhe për ballë, i mendushëm, me duart mrapa, e kupton, me atë pak pluma, dhe më duk më prezantues. Pra ne zgjodha unë për... Kjo është ajo që të bën përshtypje në plan të parë, figura që vjen drejt për drejt për ballë. Vjen për ballë. Kjo gjua e trupit të tij, i krusur, i lëshuar, siç janë një pjesë e mirë që edhe ecën edhe ngecën në vend, është kjo. Dhe i shkonte shumë mirë sepse ishte Pietri. E kupton? Megjithëse ka lidhur shumë me këtë, jo shumë Pietrin, por ka lidhur me Pietrin, ai që është i pari i kishës që përhapi krishterizmin e tjerë tjera. I shkonte shumë ti personazhi. Të pakzonte gjithë tjerët. I shkonte. Dhe sigurisht janë të gjëra që janë instinktive që nuk i shpjegon dot, maksimalisht do von ajo të pikzohet brenda ty dhe të jenë zjerë, kaq. Janë figura statike, ja për shembull unë do të marr Lukën. Luka është personazhi i parë që bëra këtu, testova unë që duhet bëja këtë cikël. Kisha 2-3 cikle në kokë për të vendosur, sapo kisha mbaruar ciklin e nudove dhe po testoja, edhe hapja 2-3 tema. Kupton? Luka më bë mirë mua. Edhe them që është nga piktura më të mira të ekspozitës. Domo, edhe pse është atje i voskël i heshtur i lënë aty me një anë, po për mua është nga se unë kur e bëra pa një qartësi shumë të madhe, ecja shumë instinktivisht. Dhe gjithë ajo kishte mbetur, ishte stampuar. Kur e pash të gjithë ekspozitën, e pash që kjo ishte shumë e ndjerë. E kupton? Ishte, domethënë, demonstronte shumë atë paqartësinë në sonizatimin për ta bërë. Se këto tjera unë isha i qartë, e merja figurën, e bëje, vizatoje, pikturoje dhe shtoje. Po, pse qëfar përfajson Luka? Pra, në qofë se Luka, unë gjilli si pas Lukës, është unë gjilli si pas më të diturit Luka ishe më i diturit dhe pretendohet që ka bërë vizatimin e partë Marijes në nënës Krishtit. Në këta, përveç ungjillit që ka shkrytur. Por kjo nuk është, për shumë ka një tromba të afër ti. Do më nëndër është kjo pjesë e artistëve të cilët të rinë në për rrugë, në për metro, i bjenë tromës, marrin e i lek. Doja të bëja gjithë ciklin me artistët të cilët nuk ishin fatin për shkuar në skenë. Pas e tha ja, s'pa të proj, se nuk është reale, këne nuk është reale, le themi. Se vërtet? Ti në rrugë, mund të shohësh 1-2 që janë kështu, po janë profesionistë, nuk janë njerëz të cilët janë të abandonuar. Kë rruga mbi shtëpi është njëri që i bie për shembull violinës. E kupton,
nuk janë njerëz të abandonuar, janë njerëz të cilët kanë kryer Akademinë e Arteve dhe dalin atje dhe qoftë edhe për kënaqësinë e njerëzve gjallën rrotull, e kupton? Nuk është siç mund ndodhi, siç kanë pasur kryeqytetet e tjera të botës. E kupton? Që kanë shkuar në zgrip një pjesë e tyre. Që i bëra figurën e parë aty e mbylla. Nuk por treti pothuajse nuk është i rëndësishëm. Gazi, ose është i rëndësishëm për aq sa? Jo shumë identifikuar. Pikërisht, pse? Doja të ishte ky i pastrehu, e kupton? Që kishte, domthonë, e ndryshonte portretin e vet si Proteu, që një herë bëj si Madalena, një herë bëj si Johani, një herë bëj si Lazari. Do po ti një ka aty edhe vendet ku ka detaje, e kupton? Por unë nuk do të bëja një dokument fotografik. Do të bëja më tepër një dokument emocional. E kupton, përqente gesti, mënyra si rini, si lëvizni, ngjyrat që janë të tokës, që kanë gravitet. Domthonë këtë doja të transmetoja. Më rastisi që kur shkova për herë të dytë të shifja ekspozitën, ishte një person para kësaj tabloje, para Lukës, dhe qëlloj që ai të mori në telefon atë moment, dhe të tha diçka o me shaka, ose ai kishte sigurisht, nuk e di, të konfidua, duke të thënë që isha në ca ujra të këqija, kisha ndërmend të vrisja vetëm, po pak se ekspozita nuk po e bëj. Si do që ta marrësh, është diçka që thotë, në fletë. Sigurisht, në këto lloj rasti më dish, miq bën dhe shakara, dhe nga një bën dhe shakara të rënda, le të themi. Nuk besoj se ka pas ndërmend që ta vrisë vetën dhe që ekspozita time e ktheu. Por, ka ndodhur një gjë, shumë interesante, unë të thash edhe ditë, unë kam një mik që unë sa herë komunikoja me këta njerëz, i lija diçka, thoshte ti do ta shpëtosh botën, thoshte mua. E kupton kur i lija diçka, e kupton. Edhe ishte i pa epur me vite të tëra. Do nuk zgjidhte as që lek nga xhepi për t'i dhënë këtyre njerëzve që lypnin në trotuar, le të themi. Mbas ekspozitës ka qenë një ditë, një mëngjes, kur na ofru njëri që na kërkoi, edhe unë atë ritualin e zakonshme, si e hapi portofolin dhe ky dhe nxori një. Po, unë nuk e besoj këtë, Gazi. Për sy të ballit, nuk. Jo, nuk e kam, nuk them që nuk ka ndodhur. Unë nuk besoj. Nuk them unë sepse ai u shkollua në Thojza nga kjo. Nuk është se, si më thon, sentimenti i tij erdhi dhe u nuk besoj te ky edukimi i drejt për drejt i hartit. Jo, nuk them ato unë. Po, një gjë kishte ndodhur aman. Një gjë kishte ndodhur. Unë nuk them, po ta them dhe këtë gjë, tek njerëzit kanë ndodhur shumë, një tronditë shumë e thellë kur kanë ardhur në ekspozit, përveç pjesës pikturës. Njerëzit filluan për herë të parë që të shikonin këta njerëz, të cilët po hynë në sallët e galerive. Këta njerëz që s'kan hyrë kur në sallë galerive. Të them të drejtën, kjo është ajo ku unë doja ta vija theksim, pra tek efekti që mund të ketë pasur tek njerëzit kontakti me këto subjekte, me këto krijesa të tuat. Po të kishte vërtet forca dhe burime njerëzore, shkencore, studiusish Universiteti i Arteve, edhe mund të bënte sondazhe pas një ekspozite. Dhe në këtë mënyrë mund të masi dhe pulsin që çfarë lëviz mes njerëzve, çfarë kurrent ndjeshmëria e tyre. Jo, unë kuptoj atë që thua. Unë kur e bëj këtë, nuk është e marr përsipër të edukoj njerëzit. Dhe arti nuk ka vlerë edukative. Mbasi ti e prodhon, mbasi ai del, ka një rezonancë shumë të madhe, e cila pastaj hyn si lagështirë në shpirtin e njerëzit. Njerëzit të cilët kanë dalë nga ekspozita dhe i pëlqente shumë fakti që kisha kap këto lloj njerëzish, që kisha pikturuar këto lloj njerëzish, i pëlqente shumë fakti që unë kisha dhënë edhe një lloj, si më thën, afshi prej shëntërie. E do për herë të parë pash që ishin të mallëngjyer. Për herë të parë pash që ata në pikturën time ata nuk donin të ishin indiferent ndaj këtyre njerëzve. Unë nuk e di çfarë bën ata në jetë, po isoj do veprojnë, se s'ka ndikuar, po diçka ka lëvizur. Një gjë e brendshme atyre i ka lëvizur, domethënë e ka lëmuar pak emocionin e tyre. Pastaj Gazi, pse është e rëndësishme mendon që për më tepër që jemi në këtë periudhën e Krishtlindjeve ku njerëzit një herë në vit, si të thuash, sensibilizohen dhe ndërgjegjësohen që duhet ta demonstrojnë ndjeshmërinë e tyre me më të doptit, me më të pafuqishmit. Mos pëlqej fare këtë lloj gjë. Do të thotë që ti një herë në 365 ditë të bësh ai njeriu delikat që mendon për tjetrin. Me që jemi edhe tek subjektet nga ungjit, nga ungjit, domethënë një nga gjërat që edhe ungjit e thonë është që kjo gjë nuk duhet treguar. Nëse dora jote e majt jep,
e djathta duhet e përmbajtur për mos e ekspozuar. Ato që duhet ta di djathta. Hidhe ndes të kthehet, kupton, të kthehet në kripën e ashtu. Jan gjëra të tilla, nuk po them. Sepse un kam frikë që diskutoj për tema të tilla ka edhe këtë rrezik nga pas. Shiko, nëse shoqëria jo nuk do ishte indiferente, jo shqiptare, shoqëria, shoqëria kristiane, le të themi. Meqense në them që ka ndihma, qoftë muhamedan, qoftë muslimane. Sadakaja. Po. Që thon, duhet t'japësh diçka, një pjesë duhet ta heqësh. Dakor, kjo është në marrëdhënie në shoqërisë. Po mos ishe indiferente, kjo temë që mua nuk do bëj, ose do bëj dot. Kaq hapur, kaq publikisht. Po. Shpreh diçka që shoqëria e thot dhe nuk e thot, e fsheh dhe her pas here e shfaq, polarizimin e shoqërisë. Të ke në gjithë botën, Elsa. Nuk çan kokën njëri për këta njerëz fare. Njerëzit janë indiferent, nuk duan ndim fare. Njerëzit shohin brenda vetes tyre. Ti po të shkosh edhe në një pallat. Shkallët i ke të dërtuar mizerie, me tela që varen, me të shkallë të thyra, me etj. Etj. Kur hyn brenda në shtëpi të secilit prej nesh, janë të rregullume, nuk të lëtysh me këpuz, janë me qilima, me piktura të varur etj. Etj. Domethënë kur vjen puna për shoqërinë, për të shoqërizuar, ti e ke shumë të vështirë. Në mënyrë individuale po, neve kemi, të gjithë njerëzit kanë ata. Dua të them, momentin që arti diskuton këto gjëra, merr tjetër pesh. Edhe historia e atit pastreut, edhe historia e atit pafuqishmit, edhe e atit që është i papun. Atëre, i binte për shkakun që të bëjë një set fotografish, e të nxjerrë atje dhe kisha mbyllur këtë punën, për të dhënë një mësim, le të themi. Kjo është pikturë. Këto janë sebepe që kam unë, domthonë. Këto janë nxitje, janë ato të pickuara që të bëjnë ty të thrasësh në mënyrë piktorike. Mua më intereson piktura. Nuk më intereson ai fare, le të themi, thonjza, po tregojmë egoist. Mua më intereson, interesonte që ato mjete të mia, gjithë ajo frazë që unë kisha filluar ta ndërtoja, sepse unë sot do më ndihmë vit, do shkoj 70 vjeç. E uton, unë doja ta fuqizoja dhe patjetër do rrmoja në për tema të cilat mua ma jepnin këtë lloj mundësie, që unë të shprehshem me këtë lloj fuqie. Për mua duhet të më peshoj shumë piktura. Dhe jo historia e kësaj. Fillua me pikturën, e fillua me gjeset, me qëndrimin, me veshjen, me ekspresivitetin, dhe do kthehemi po përsëri aty, me Markun, e kamerakun, por rrim edhe pak tek efekti forca që ka arti për të sensibilizuar ndjenjat e njerëzve. Për shembull, ua më kujtohet një nga filmat më tronditës që kam parë vitet e fundit, që kam parë para 6 vitesh, është filmi i Ken Loach, është një regjisor britanik, ai merret shumë me tema sociale, temat politike sociale. Ka fituar çmimet më të rëndësishme në botë. Un Daniel Blake-u, ka qenë filmi i fundit i shfaqur në Tiranë. Është një person i cili ka një finale shumë tragjike dhe thot: "Un jam një njerëz dhe nuk dua të vdes si qen." Aty demaskohen bankat e ushqimit në Angli, pra ajo Britania e Madhe, Mbretëria e Bashkuar, ajo që na shfaqet ne në televizion, ka anën e vet të errët, edhe shumë gati prej ferri, domethënë. Dhe në këtë film Ken Loach merret me këto personazhe që janë fare periferike. Ka qenë një moment kur diskutoi edhe dalja nga Evropa e Bashkuar e Britanisë së Madhe. Se kam parë filmin, s'të ndjek dot. Jo, dua të them, jemi brenda të njëjtit subjekt, demonstrimi i një shoqërie që ka shkuar hendeku mes të fuqishmit dhe të dobtit, të pasurit dhe të varfrit, është shumë i thellë. Por që ka shumë rëndësi gjuha që zgjidhet për ta treguar këtë hendek. Ekspozita jote më duket që ka kapur pikërisht një thash, kjo do shkoj deri aty sa mban, sa unë dua të rrëfej një gjë. Pjesa tjetër, pjesa ime më e vështirë pas është piktura, është gjua ime, sintaksa dhe morfologjia ime, ose çka kam shtuar unë leksikun tim. E kupton tek Mari Markun. Po. Efekti optik që të jep ky portret për mua është është i fortë, është goditës. Nga më të mprehtët e ekspozitës, sepse është një vështrim nga lart që i bëhet portretit. Ashtu dhe si shohim në trotuar personi që i ulur. Kështu e shohim neve. Do doja pak më shumë të më flisje pikërisht për këtë perspektivë të parit të portretit. Shiko,
Kur 2-3 është ndoshta i vetmi portret ku marrëdhënia është drejt për drejt. Me stejë që e sheh dhe thjesht për thashë them. Kur miqtë mi ata Ermini që merre me kuratori Ermin Hoxha kuratori. Po, edhe dikush që ka blerë në studion time, kur e mori vesh temën, këtë ma dërgoi fotografi. Më dërgoi disa 20 fotografish me këta personazhe. Dhe unë e zgjodha. E thash unë këtë person do ta bëj. Unë, se pëlqeu shumë. Sigurisht, fotografia është edhe gjë, ka dhe makina në rrugë, ka domosdoshmë, po unë sigurisht e fokusova në njërën tim dhe prandaj thash, unë këtë e morë në pamje si ishte shef njeriu kur kalon trotuar. Kje shef nga sipër dhe ky që ngre kokën dhe të shef fuqishëm. Nuk është se njoh personalisht këtë person, mirë po dikush më tha, o, tha, ky është, këtë e njoh shumë mirë, tha, ky mban erë skapamentove të makinave. Domosdoshmë, këta kanë dhe disa shenja të tyre karakteristike. Por si gjithë ne, por neve im qefim. Këta nuk im qefim, këta i demonstrojnë. E thotan, do, këj shkon makinave dhe i lëmon. I lëmon skapamento, një manër skapamento, se këtan një vëveshin skapamento, interesante. Dhe mu më bëri shumë pështypje, dhe i thashti, do më tregosh se ku është këj personal. Kjo është thjesht për thashtë them, thjesht për njarje. Është nga piktura më sugestive, sepse ai ka një vështrim shumë të fuqishëm, domethënë ka atë, e ti nuk e dallon dot, domethënë që ai ty po të shef me dashuri, apo të shef me urrejtje, apo po të shef duke të u lytur. Ai domethënë është ka intencion të tijën të brendshëm dhe ty të llogëri fare. Biles, aty ai mund të të llogërisë edhe si armik. Unë su bazova ka fotografia, pas ta ti ka gjërat si unë i ka ndryshuar, të shtosh plumat, karton, që ajmë dhe vdekët, sigurisht. Ato shenjët e bardha që tërgojnë atë gjusë më rrugë, që është një rrugë cilë është vajtje ardi, që atë kalonjë shumë njerës, nuk është një rrugë e vdekur, nuk është një rrugë pa krye. Po, është energjia e rrugës, edhe pse nuk ka lëvizje figurative. Dhe këtë më dha mundësi pasaj që ta qoja pikturën time edhe në një stat tjetër, dhe ajo ishte më e rëndësishme për mua. Se të thashë, mund të lija fotografia dhe ajmiru pafshim, po mund të ta qoja në një stat tjetër. Dhe nga ana e shprejhjes dhe plastikës, nga gjëra që më pëlqenë, që e shikojmë dhe te Marku, edhe tek Pietri, është nga njëra anë tensioni, nga ana tjetër lirë shmëria me të cilën ti ke pikturuar. Pra subjekti ka tensionin, piktori ka rafinimin dhe lirë shmërin. Të ndodhë dhe njëri që disa piktura, ose një cikl të esën të shketë, është më kolaj. Një cikl tjetër fillon të ngecë. Në të rrasë si ka që? Kjo që thua ti. Sepse dhe piktura unë e mbarova shumë shpejtë. E kam marrua nga në shtator, unë përkohë se e mbylla fare. Një vit, apo më pak se një vit? Në shtator, do, në i bje, sa, në mu. Këta vetë janë ekspresivë si personaje. Nuk të lënë ty të gërmosh shumë. Këta të japin gjithë vizion, gjithë pamin e tyre. E këtë të imajnë e tyre, të japin pa penges. E ti s'ke që avon, ti vetëm thjesht do të pikturoshe. Do, thjesht do të përtypësh në vedentate, ka që se gjitha. Ndërsa kur ti ke nuk do të thua të shtoj një divan, po të shtoj këtu dhe një dolla, po të shtoj dhe këtu disa pantofla. Rekuiziten, pa. Rekuiziten. Ky është i gatshëm, jam të gatshëm komplet. Pra ne edhe të rëndit dhe i sugestiv. Shpatullat, pjesa, dhe më thënë, duke si është gjithë tensioni i botës, aty ku edhe ne e përftojmë tensioni, ne që rrim para kompjuterit dhe para celularit, te qafa e kemi pikën e dobët, po edhe këta duke se gjithë tensionin aty e mbledhin, shikoj... Ndodhë dhe lidhja që mund të ketë, për shumë, juve përqeni këtë, një tjetër përqeni një tjetër, dhe se cili ka historinë e tjere, tyre personale, sepse ka disa, e të kuptova, disa i quajnë të lagjes tyre, i quajnë të lagje, o, këte kam në lagje, thot, e quajnë të manë personaj lagje, e kuptan, por, një nga karakteristika, në më dhaja, është e vërtet kjo që thua, shpatullat, do në raporti kokës me shpatullat, ata duhet së kënë një pesh, e kuptan, ata nuk janë njerë që rinë drejt, krene, që shojnë lartë, ata përgjithë i shojnë poshtë, jo se kërkojnë në i monedhë, po shojnë poshtë. Nuk është të qovi një sykur ka në rrugës, ajë se fare dhe. Po sepse nuk raportohen, nuk lidhen me botë. Ajë thjeshtë, ecën, ndofta mërmërit me vetën e vetë, e kuptohet dhe nuk do të kryoj kontakti, është më te për kontakt viziv që ti kemë me ta. Ata janë, ta ma të ma, janë në halin e tyre. Ata janë në halin e tyre të matë, e kuptohet. Unë shumë persona nga këta unë njofë, shumë persona. Me 2-3 vete nga këta unë kam bërë dhe biseda. Cili mal është më i lartë? Mali i shpatullave të Filipit, apo i karocës që a i tërheqë? Dhe më thënë, janë dy maja që nuk maten. Eee...
nuk di çat. Nga njëra, di çka kujton ky, më kujton Jean Valjeanin, që hyri poshtë karrozës që e ngriti, që ishte që zuri fëshlëvenin e kapi poshtë karrozës dhe ky shkoi dhe e ngriti. Kur piktura e ai më kujtohet tërkohën. Është Hugo i vizual? Në që ti e lexon, është vizual për ty. Do më thënë ti e merë si nuk është, shumë nuk është, vizual. Nuk e skalit personajit si Balzaku. Balzaku është më me shumë detaje, por Hugo i është më i fuqishëm, ka më shumë gravitet. Jam dakord. Është, ka atë të përgjithshmen dhe atë detajnë që i rritë përgjithshmes. Nuk është detaj që punon vetë vete. Balzaku punon shumë detajnë vetë vete. Do më ne lëmon deri... Më fotografik. Sa e spanon vidën fare. Por këtë, kur e piktura e më kujtosh, sepse cilët libra do vinin në mëndje? Po do vinin të mjerët, e kujton filmi të mjerët, që është në disa variante, do më kur bëja të personaje. Do kujtoja të gjitha filmat të cilën kishin këtë pikërisht filmat e Pasolinit, bje fjalla, pa mërësi ai ka dhe një sens tjetër, e kujton sarkastik. E kujton... Që më kujtove Pasolinit? E që diqme, Gazi, por nisur nga... veshjet e subjekteve të tua, mu këthye kontakti, mu kujtua kontakti imi par i for që unë kam pasur me kinaman dhe që më bëri ta dua këtë si art, ka shën Medea e Pasolinit. Më thonë, kontakti me këtë film ka shën shënjues për mua dhe janë pikërisht veshjet, ose ajo fryma antropologjike, dhe më thonë, e botës e lash që a jep aty që është shumë e fort, është shumë... Sepse ai duke sikur punon me jo profesionist. E kupton? Ai s'punon me profesionist. Po të shohë ata personazhet e tij, ata janë gati personazhet të marrë nga rruga që ai merr. Po ka nënën e vet aty. Edhe veshët, shumë... edhe veshët që ai, do të thotë ka dizajnuar vet, e ka vizatuar vet, janë veshje toba nga pikpamja skenës, janë të mbarkumshme. Ajo Medea që thuam duhet se ka lënë Maria Kallas, është Maria Kallas atje. Por të më thënë, personajës e si lozin me njëri tjetërin, do më këtë të drejtë, që është shumë frimzuse edhe për këto gjëra. Ikë nga piktura, kjo shkonë edhe kalon dhe limitin e pikturës nga njëherë më duket mua. Nga njëherë më duket sikur ka, sigur, ka thyrë skeletin e pikturës e kaluar më tanë. Kisha shkruar diçka të ngjashme, këtu, Gazi, që ka të bëj pikrish me këtë që sa po the, dhe ndoshta është efekti që kjo piktur ka tek tjetri, që gati e te kalon vetë pikturën. Shiko, kur unë bëra këtë, isha, në shpirtin tim isha shumë agresiv. Gjatë ditës i filloj dhe zbuteshe. Se takoj imi, një shau, pje i kafe, bisedojë të tjera. Unë doja të ruaj atë agresivitetin e brëndshëm. Si me thënë, nuk e doja shoqërinë edhe veten time, e kupton që neve ishim indiferent ndaj këtyre personazheve. Dhe gjithë që ne ime e brëndshme agresivizoi, bëj shumë e egër. Edhe kur pikturoje shumë e egër. Tashim kujtohet për shkak kur godisja te lajon me penelin apo me leckat apo me spatulat apo këto, do gati më çaj te lajo. Ja dy të lajmë janë qarë, që unë i kam gjithur më vonë, sepse unë nuk e shifja më. Do më ishte një gjë që nuk më interesor shumë rimeli dhe pa dy pedikyri i pikturës, për shpilosja. Dojë të bëjë një gjë tjetër. Dojë të shkojë dheri në fund. Dojë të thoje pambetje. Dojë të bëjë një gjë që të kishe një gravitet shumë mos. Në unë gjallë të veje dhe mos si shre bukur fare, nuk më interesor të fare të ishte bukur. Unë dojë të ishte dhe e vërtet, në thonjza. Të ishte e vërtet. Aj sa mba në arti për që një vërtet. Pra nëj lidhet pak me atët Pasolini që ty të ka bërë përshtypje. Pa mërësi që a i ka tjetër loj stofi. Jo, jo, po flasim për efektin. Morovesh, po flasim për efektin. Gjuhët janë të ndryshme, mediumet janë të ndryshme. Kuptova. Te Kostandina, për shembull, do të thënë ti gati nuk arrin të dallosh subjektin nga ato që e rrethojnë. Kur unë ndëtojnë fillim, do fillova të ndihjen qik fotografin qik më shumë se shduhe. Që fare. Ta zhdo të prish këtë, do të prish, fare. Dhe pasë ndete një orë, dy orë, tre orë, nësi që ka gjithë më studio, edhe undeza. Edhe më shkojnë mëndër ke kjo që i pëthua ti.
thash ta fshi komplet gjithë ato qeskat që janë rrotull, që kjo ka mbushur, që ka gjetur rrugës e tjera tjera, dhe këtë vet, ja hoqa portretin fare, i bëra duart pothuajse të padukshme, do të bëra një njerëz që rinte tam kështu grumbull si një qesk e zezë, ka këto të plerave që përdorim neve. Ka punuar një 2-3 orë dhe kur u bë thash, po si do i hija dorë nga kjo, kjo është nga më e mira, si do i hija dorë nga kjo. Domethënë atje kur je ndodhin shumë ka shumë aventurë. Të bisedosh një vit me këta, duke i pikturuar, është një trishtim i madh si njëri. E trishtosh, me të drejtën. Se ti pikturoj leckën e ti, koshin e plerave dhe gëzimin që kishte ky që i po gjen në kanoçe të prishur. Te, Gazi, një minutë ta mbaroj. Më fal. Ndërkohë mund t'i bëja bukur. Do më, këtej unë isha i trishtuar dhe këtu duhet i bëja bukur. Do më, duhet ruaja një lloj zone tampon që më shkoja të bia direkt e këta se dyqen zdo pikturoja më, që do pikturoja më unë me këta. Ta shti e kuptoju se që a kanë dodhur. Do më, kur, se me nudon, të kur pikturon nudon, sigurisht është ta e kënajsia e bukuria e femrës dhe ti e pikturon. Do më, kënajsia dhe kënajsia e syri, shkojnë të dyja bashkë, këtu nuk shkonin bashkë. I bini njërët, ishte si dy gurë strallë që i bëni zjarë. Ziza. Kur ti the që kishe shumë pyetje ndërkohë që pikturoje këta njerës, për shembull mund të ishte një nga pyetjet, çfarë zgjedhin këta njerës në këtë botë? Mes këtyre raqeve, sendeve që zgjedhin. Dhe A vënë pikpyetje dhe zgjedhje tona, në sensin, ne na duket sikur zgjedhim, ne na duket sikur e vëmë dorën midis gjërave dhe marim ato që na duket më arsyeshme, më e mira, ne që na duket vetja që jemi të lirë, a zgjedhim ne në të vërtet, pra, sepse them që kjo ekspozit këtu e ka edhe vlerën, që shtron disa pyetje për ne që jemi jashtë kësaj skenografie. Një gazin, unë e vërtet të kam të një të reguar mjerimin e jetës këtyre, nësa ne jemi të mjeruar shpirtërisht. Unë këtë mjerimin shpirtëror nuk di të tërgoj. Mjerimin shpirtëror, mjerimin fizik di të tërgoj, se në fundi kjo është dhe fizike. Pa më vërsi që shpirtë tyre është dëmtuar aq shumë sa që nuk ka kthim mrapa. Nuk ka kthim mrapa. Këto janë personazhe të cilët e kanë humbur çdo gjë. Këta as nuk din të zgjedhin, këtyre ti hapësh edhe një televizor ti falësh. Ti falësh edhe një kanoçe me mish, për këta është i soj. Dakord pra. Tani pyetja është për ne që jemi këtej, jo për këta që janë aty. Nuk mendon njëri se çfarë mendojnë këta. As do me ditë fare. Edhe ajo e emrave, po ti kthem prapë se ka lidhje me këto dy lloj pyetjesh. Ku më the pse vure këto emra ti Marie, për shembull. Edhe unë të thash, kur kam hyrë një në kish vitën përpara, ka qenë një Marie ke shkallët. Dhe kaloi dikush, një vajzë e re, le të themi, as ja ulli syt fare asaj, që i lutesh. Dhe kur i brenda bënte krikëshën Maria. Do e la Marien atje, edhe bënte krikëshën Maria, që se njiste fare. Shën Maria se njiste fare, e kupton? Tani qa po kërkon të ajo? Qa po kërkon të ajo? Dhe qa po kërkon të kjo? Kjo kur bënd të kryqi, lutej Marijes që ka njeri në shpitë smurë që ta shëron të, apo t'jep të bukë kalamajve, etc. Qa po kërkon të kjo? Dhe qa kërkon të ajo? A kërkon të pak gjë, donë të ajo. Kjo, edhe kjo pak gjë ka kërkuar, e kupton? Sepse ne të gjithë kërkojmë, ne në i farë mënyre të gjithë kërkojmë. Por, edhe po ta them disa herë, këta kanë shkuar në zgrip. Do më, kur shko në zgrip, ti nuk e më këthim mrapa. Edhe ajo ideja që njeri jo, se njeri jo mund të këthet, pra ne i them unë që unë nuk e të rgoj do të, do më, letërsia e të rgon, po, rënimi shpirtëror, letërsia ti e të rgon rënimi shpirtëror, pikturën që ke vështirë, ndërsa në më mjetë rënimit fizik ti e merë, parësysh rënimi shpirtëror, po të ne nuk shofim do të rënimin tonë që ndodhë. Nuk e diga si, cili rënim është më i fortë? Ky? Rënimi njështë. Ky? Apo ai tjetëri që... Këtu joje, që nuk përtet. Këtu nuk duhet me shku fare, unë, fare, absolutisht. Këtu duhet me shku fare. Se si doj që tjetë... Ma më duket më alarmu se... Sigurisht, nga një pikpami filozofike, ajo që thua ti, sigurisht. Po ti thua jo kjo, ajo që ria tje në shi,
se ti vetë the pas tre, ti vetë më gjetë titullin mua. Jo, jo, nuk e kam aty, nuk e kam që po, nuk është kjo po, e smerë. Po, a kjo gjeja bazike njeriu, më, po njeriu po e shpëtove nga gjeja bazike, njeriu pasaj dita ngrej institucionin e vetë, ngrej, kollaj, nuk është një vështirësi e madhe. E kuptoj, unë e kuptoj, sepse rënim shpirtëror ti mund gjesh sa duash në gjithë fenomenet e jetës, po ka shpëtim. Edhe ai që bie ke droga, rënd, fare, ka një lloj shpëtimi. Dhe ai që bie në prostitucion, ka një lloj shpëtimi. Mu këta më duket sikur janë njerëz që nuk shpëtojnë më. Nga ne nuk shpëtojnë ta. Neve këta nuk i shpëtojnë dot. Se ne jemi indiferent dhe këtyre njerëzve. Kjo më duke një qik delikate, prandaj edhe po ri, po hezitoj, sepse nuk di se si ti kundër përgjigjem kësaj që thua ti, në sensin për ta debatuar më... Të kuptoj, po... Më thellë, sepse artin edhe moralin shpesher një fije e ndam. Po mirë më shpirt, një njeri i cili është 12 vjeç, është keplera, një qunë, në vend të shkojë në bankat e shkollës, të mësoj, të lexoj këndimin, edhe të recitoj poezitë rilindasve tan, e kupton, të marr i plera, ose më ndodhi si ai, për shkak që shtypi buldozerin atje, po prit, se kaq është jeta, kaq është e gjitha, nuk ka më shumë se kaq. Dhe unë në kujtim të atij çunit e kam bërë atë. Janin. Ardit Gjoklajnë, thua? Si ka emre, nuk... Ardit që gjeti vdekje në shar. Po, ke plerat. A, nuk e dija këtë histori. Po, edhe unë pranën e vurë dhe Johan, me që se ishte, le të themi, apostulli më i ri. Pra, është figura më ere në cikin e 20 tablove që ti ke realizuar. Po, edhe është i qeshur, po ta shofër që i qeshur. I ka vënë një aureol të ndryqme në kokë. E kupton, për ti dhe një zonë shintërie, le të themi. Ndërkohë që është i zhytur, po të shofësh edhe thesin, edhe robët e ti, janë si plerat, kanë atë pislëkun që unë kam bërë, e kam shpërndarë në gjithë tablon. Do më gati-gati me zi, identifikon që është një njëri atje. Foto në Arditit e ke pasën ndërsa punoje në këtu? Ja, në memorje për të. Jo, nuk kam bërë motamon fotografin. Por në memorje të ati. Ati kam shtu nga zanë dhe plerave që s'kanë qenë fare në foto. Kam shizuar një foto në zakonëshme dhe kajqë. Nuk mund të apaj e do të atë direkt. Qofte dhe për pritit e ti, qofte dhe për njëzit e ti, të afer. Nuk mund të... Unë edhe për këta e kisha në qikë problem. Qofte dhe për këtë pjetërin që marshon të, e kisha problem, thash, po sikur të kaloj një ditë këtë dhe shoj vetën, e vetu 4 metra në poster, qa do thotë? Qa do ditë të mu të njëri udhë? Kam i lëj për jesje, se fundit, është si ajo që ndodhë dikur në tek indianë, që ti jepja... Me gjithat... Më falë, kur ti i tërgoje pasqyrën, a i shkonde vetën e ti në pasqyrën, ti e vizatoje dhe a i kujtonde që ti pojë meri e shpirtin. Dhe a i mund kësaj, mund të shumë kushtatë drejton që të pikturosh ti mund. Po, në rasin e Arditit, për shumë do të ishte ndryshe, sepse historia e ti ka një prapavi... Nuk e di ta mam historinë e ti, po me kërë dhe jo janë... Korruptive, politike... Por doja të të thoja këtë, që... Nëse nëna duke dhe thjesht, po unë të mendoj një indianë 12 vjeqarë, 14 vjeqarë, të rike preja në vënd që të shkojnë atjeri në bankot e shkollës, është e papranushme. Jo, Arditi punonte për siguruar sa të ardhura që të kthehej prapë në shkollë. Jo, tje, një fi vogë jo. Të kthehej prapë në shkollë. Jo, ke plerat. Ke kaluar në njërë pranë plerave? Po, kam kaluar. Mullarve, ku jam mullarve. Mullarve, po, kam kaluar. E ke mbyllë hudën me dorë dhe ke kaluar me shpeci? Jo. Po, s'ka dhe aty, që të marsh erëzi në i kopësh me tronda fila. Jo, kam dezur zjarë. Po, pra, sepse ke tjetë ullë sensibilitetit, dakord. Ndofta nuk ishte ti njëri ujë durë për të të bërë në pytjen. Por, në përgjësi, njerëzë, kur kanojnë kërë plerat, ikin me vrapë. Kur bënë plerat mullarë në qytet, duhet të ikin në qizë, sëpse është, unë nuk mund të pranë në do që i fmi vogërë të nëzjeri bukën e gojës duke në i të kërë plerat. Mund shkaj vëtjenë, mësoj marangozin, po. Të mësoj mekanikun, të shkoj në një, me këta që tek totë makinëve. Tja, se këtë në uzume dhe në mëndë. Por një fmi vogërë që shkoj Mua më ka shqetësuar vendosja e këtyre dy elementëve, këthejmi të pyetja që përmëndëm pak në filim, e emrave të shenjtorve, jo shqetësuar, dhe më është më shumë për të ngritur një pyetje që deri ku duhet të shkoj roli i artistit, dhe nëse artistit duhet të përdor shenja ka është të drejt për drejta, që të vërë ndoshta në diskutime dhe inteligencën e publikut, e audiencës, për të orientuar atë drejt një ledzimi. Pra, unë do preferoja që aureola të mos ishin dhe emrat e shenjtorve të mos ishin. Këto shenja ka ishte drejt për drejta.
Se ti mendon që unë jam prepotent kur i vej këto. Jo, nuk të vë epitete. Ka një lloj prepotence. Domthon kur duta bëj atë gjë. Nuk të vë epitete, them thjesht që artisti në këtë rast ka përdorur shenja shumë ashiqare, shumë të drejtë për drejtë. Sepse u vetëm në atë mënyrë mund ta demonstrojë që keni kujdes tek ta njerëz. Sepse mendon që nuk është aq i përgatitur publiku ju. Po ishte, po ishte ai pa aureol. Publiku pa aureol, sepse në përgjithësi të gjithë që kanë parë ekspozitën kanë thënë sa bukur e ke gjetur ta aureolën. Do thua si, përpëse me mendime dhe gjithë kjesë me mërti, po, edhe i marë, jam i vëdmëndëshëm. Por nga ana tjetër, këta do ishin thjesht gazi, po pikturon, si që pikturon një malë dhe një pemë, po pikturon dhe një të pastre. A ore ola, qoj mendimin tim, do më se si e mendoja unë këtë të pastrejnë, do më që kënjëri ka një gjithë të shenjë nga brënda, të cilë neve nuk e dalojmë, që ne kemi lënë pasdore, dhe a i po bën një jetë të mjerushme e para, e dyta. Këta që adhuron njerëzit në përkisha, në gjithë botën, këshu kanë qenë këmëzbathur, njerëz të pakulturuar, Pietri ishte peshkatar, nuk dinte asë të shkruante, asë lexonte. Ky i pari kishës, ky që do vijë në themelin e kishës romane. E kupton? Ishte, sigurisht që i ra fryma fjala e ti, e kupton si shtonë shkrimet, edhe u bë ai që u bë. Po fakt ishte njeri që britë zbathur. Maria Magdalena ishte një vajzë i britë zbathur, atje këto në për Galile. Qoftë edhe Maria vetë, pa mërësishë vinde një familje aristokratike e degës Davidit. Domthonë, neve duke parë piktorët e rilindjes italiane, edhe që janë në përkisha, në për ikona, që janë të zbukuruara me, që kanë ato, domthonë, me flori, si me thënë, ai qiell është i florind, apo që kanë, le të themi, diadema, etjera, etjera, së është vërtet fare. Janë si pikërisht si këto këtu. Po të shohësh unë pashtë, dhe shpartë të thashë, që pashtë i film Maria Magdalena me Joaquin Phoenix, që një kërë e vepër. Runi Mara. Shikoj që janë pothuajse njësoj njerëzit të veshur këshu, me lecka, pa ngjyrë, zbathur, me sandale me gjalm, etjera, etjera. Ashtë pa një dhe gjë. Ajo është situatë e vërtetë. Nuk është, le të themi më falë, nuk është e Robert Paulit tek Zefireli, që kartoline bukur, që është tamam për krishtlinë, për vitën e. Mu më intereson më shumë sensibiliteti njërzor. Edhe që aji tjetë shumë afrë njërzve. Edhe këta, pra ne mund të mbajnë emrat e tyre. Po në këtë rast, Gazi, unë po flasë për gjuhën e pikturës. Nuk e afron dot me tjetër. Emrat, ti i ke marrë nga letërsia, ti i ke marrë nga tekstet. Pra, nuk janë të pikturës. Edhe titullin e ekspozitës e ke marrë nga tekstet, nga letërsia. Dhe ju e të vine, rinë e pështrojnë. Po kjo kishe një titull. Kjo piktura, edhe unë nuk e mëjmë se që i kam dhe në emërin kësaj. Duhet të hapë... Marta. Po, kjo është Marta. Edhe unë duhet të hapë që të është, kjo një emër e ka, po mu më intereson të e që njërzit të bënë një loja shoqërizimi në trurin e tyre. Do në që të kuptonin që vërtet janë të varfër e shu, por nga këta mbin një loj shintërije. Unë nuk po thejmë se këta të bënë apostë, se këta se kanë menë e fare. Jo, shiko, është si puna e një gjuhe me ekonomi që zgjedh një shkrimtar, Gazi. Për shëmbull, a i nuk arrin të jap gjithë informacionin e mund shumë për një personaj. Fjalla vjen për Jul Cezari, nuk është e thënë që të thuet çdo gjë që ti të kuptosh se cili është Jul Cezari. Dhe në këtë rasun e kisha këtë gjë që më duket një element që është shumë i hapur, në më thënë, aureola, shumë i dukshëm. Shiko, nuk themë se ti s'ke pak farë dhe vërtet. Po nuk duaj që të janë të drejtë. Po jo, i sekon një minut, kjo është pjesë e bisedës. Kjo është e perceptimin, Dani. Pjesë e bisedës. Se unë, kur doja t'ja vija aurorën, nuk e kam vënë gjatë pikturës. Masi kisha mbaru komplet ciklin, muajnë e fundit i kam vënë gjitha. I morën një nga një dhe i vija i damkostja me aurorën. Të gjithë. Dhe pyeta, edhe mi këte mi, ta afer, që e ditin. E të thoja, t'ja aurorën, po vërdja më shumë mirë. Por, ajo që ishe kryesore i bërdi shumë përshtypje që aure o lakta do t'i identifikonte, do t'a ngrente ekspozitën një statë lartë, jo pikturën. Unë po t'a heqë aure o lën, piktura ime nuk lëvis fare. Pikërish pra. Fare, nuk lëvis. Pikërish. Tani, mua më shqetson aureola dhe tituit me emrat e shenjtorve, sepse e bën disi më sentimentale. Po sigurisht, po do t'japësh një drejtim, si do t'japësh? E bën më sentimentale, bën më popullor, më... Po do jepi një mendim timin unë.
unë ashtu do kishe lënë pa mendimin tim. Domthon gazi ka dal, ka vënë kavaletin, po pikturon një njeri të pastër dhe miru pa. Jo, unë zohet bëj këtë. Unë zohet bëj njerëz të pastër. Unë doje. Ky është qëndrimi ideologjik i autorit, si ta quaj. Çdo vepër e ka këtë. Të gjitha vepra, njerëz që thon art për art e kështu, dhe arti për art e ka brenda, e ka brenda vetes vet. Jo, mua vjen mirë që ti e mbron pozicionin tënd. Jo, jo, po është e pamundur. Është e pamundur që ti mos ta vësh dot. Ti do vësh një grimz. Në fund fund edhe fjala shintëri tek neve ka hyrë gabim, se ne i lidhim shumë me një gjë shpirtërore shintërinë. Shintëria është ajo që quhet sakro, quhet sakro. Sakro do thot pjesë e veçuar. Do thot ky dashi këtu do bëhet kurban, është sakro. Domthon është veç nga tufa. Këta janë sakro. Këto tan të shitru janë veç nga tufa, po ta marrësh nga janë. Sepse ne mendojmë që sakro është edhe ajo që kur shkon babai në një familje, është kryetari, mamaja nxjerr pjatën më të mirë, nxjerr babai dikur. E kupton, është sakro. Ajo karike nuk ulet asnjëri, ulet vetëm babai, është sakro. Është pjesa e ndar nga të tjerët. Edhe këta janë pjesa e ndar. Por me që nëse janë të përbuzur një jetë, unë do të i bëj që këta nuk janë të përbuzur në veprën time, në studion time. Ciklet e tua të viteve të fundit nuk janë vetëm një ushtrim i artë i mjeshtrisë teknike të pikturuarit, po që kanë dhe këtë vagon djeshmërie nga pas. Nëse do t'i referoshim disa veprave të artit botror që kanë brënda ose që sjellin këtë raport, shkaktojnë këtë raport ndjeshmërie me shikusin. Marrim për shembull një piktor që ty të pëlqen shumë, që është Rembrandti. Në historinë e... Më pëlqen shumë. Jo, marrim okay, për shembull, marrim një vepër konkrete. Unë e kisha, nuk e kam premtuar, por titullin e veprës, sepse është një vepër që është komentohet edhe nga studiusit, verbimi i Samsonit. Kjo vepër diskutohet për efektin e fort me gjumtimin që i bëhet një personazhi si Samsoni, me agresivitetin që drejtojnë ndaj, i shkaktojnë pra trupit njerëzor, po janë edhe një mori veprash nga arti i krishterë, që, po edhe nga Michelangelo, që kanë të bëjnë me vajtimin e Krishtit ose me kryqëzimin e Krishtit, ku empatia, ndjeshmëria është e pashmangshme. Këtë doja unë të bëja një ndarje shumë fort, unë doja të bëja një... Aureola, këtë kishte problem, që mund ma qonë dhe mu tek piktura religioze. Unë këtu doja të stakoja. Unë s'kam punë fare me piktura religioze këtu. Kjo është shumë civile. Si piktur, si tem, është shumë civile. Ajo Aureola e qon pak rrezikun atje. Prandaj edhe unë tentoja i ta bëja thjesht një filigram. Bëra miq i vur Aurolën. Dhe kur kujtoj sot Elsa, po. Unë kam bërë disa tema që se ti the piktore botërore etj etj, dhe njerëzit në përgjithësi thoshin, "Jo, s'po e përmend botën." Jo, jo, unë jam piktor si gjithë bota. Pavarësisht nga fuqia, nuk po them. Kam bërë tema të tillë të cilat s'para janë bërë, kur kam bërë ekspozitën Taso, kam thënë, nuk ka një piktor në botë që ka bërë një ekspozit të plot për mikun e vetë. Mund të këtë bërë një piktur, dhe piktura, po jo të plot për mikun e vetë. Edhe për këto, unë nuk ditë këtë bërë një cikl të tërë me... Atëherë, unë po përmënd disa nga temat të cilave ti ju ke kushtuar një cikl të plot, që është instinkti, egoja, mëkati... Më thonë, konkretisht në ekspozitat personale që ti ke hapur në 10 vjeçarin e fundit, Nostradamus, Black Box, Ikarus, Simbolon, Molla, Natura Morta, Taso, Lutja, Dhoma e Hapave të Humbura, Noe, Kaloj një grua, është një përjashtim, është diçka tjetër. Pra ku... Ti merresh me këto që janë ndjesitë më të pashprehura, zakonisht manifestohen në sjelljen e njerëzve, por që nuk artikulohen në mënyrë të drejtë për drejtë të qartë. Unë kam menduar të, edhe kam thënë kështu, kjo ndoshta mua më ndodh, nga që nuk e kam konsideruar kur pikturën si një objekt zbukurues shtëpie. Po ti je një objekt zbukurues që e ke atje, shumë e bukur, nuk diskutohet, është një dritare, një vrim në mur. Që është një pejzazh, që është natyrë e qetë, ke guzhina, etj.
Unë jam marrë me tema që janë të rënda, që janë shumë të rezikshme, do në që i afrojnë ati limitit që piktura mund të çkatrohet, edhe mund të kaloj, do në thjeshtë ke ideja, tek thjerja e fjalës. Atë që ne bëm tërkohë sot, ne më shumë torëm fjalën, se sa ngjyrën, penelin, ekspresivitetin, kompozimin e tjera tjera. Sepse bën përshtypje, pikërisht kjo gjë, dhe ky është e rreziku kësaj, si dhe aureola. Unë, duke mos e pasur pikturën si një objekt zbukurimi, gjithmonë kam shkuar pikërisht këto tema, që janë të rënda. E kupton? Ndoshta është formatimi im. Tani ti duhet të pyesja më shumë për penelin. Ja, më thash, ja, ja, unë. Nëpërmjet disa tablove, më duket që para shumë e sollëm edhe ato gjuhën tënde piktorike. Jo, jo, nuk kam në një ato pse nuk më pyetë ti për penelin. Por nga që këtu ka një problematik të tillë ku piktura fillon edhe shket nga kufit e veta, e kupton, kjo është më e rëndësishme dhe bë mirë që e trajtuan në këtë mënyrë. Këtë do e thoja. Okej. Megjithatë nuk e solla për krahasim rastin e artit të Krishter apo Rembrandtin apo piktorë të tjerë italian apo qoftë edhe Boschin, Michelangelo, nuk i solla për t'i bërë për krahasim, po pikërisht për këtë efektin e ndjeshmërisë, dhimbshurisë, empatisë që arti shkakton tek shikuesi. Po ti kur thua Samsoni është një figurë mitologjike që po ti prisje flokët aty i humbte fuqia aty aty ashtu. Un ka marrë njerëz më të thjeshtë, s'ka marrë Samson fare, kupton. Këta janë njerëz të jo, nuk e sjell jo, në këtë kuptim, ata, domun kur kanë pikturuar, pra ne thash un, kur i piktonin kështu me copa të bukura, e kupton me ngjyra aty aty, është komplet e kundërt tek kësaj. I afrohet kjo më shumë Pazolinit. Më shumë i afrohet Pazolinit se sa i afrohet piktorëve të cilët e zbukurojnë, le të themi, imazhin e këtyre personazheve. Këta janë personazhe që s'kan komë. Këta personazhe janë dhe 2500 vjet përpara dhe po të jemi neve prapë indiferent do edhe 2500 vjet më vonë. Kjo është për shaka, e thash, sepse shkenca do shkojë aq kështu sa do këtë nevojë më. E kupton? Por kështu kanë qenë, kaq të varfër kanë qenë, nuk është se ka varfëria ka pamje ndryshe. Është e njëjta gjë. Po të shumë, pra ne ty të kujtohet Pazolini, të kujtohet Medea, të kujtohet personaje e ti. Kjo nuk është aq urbane, si... Jo, kjo është një skenë fshati. Është skenë fshati, se unë mi disë këtyre, se vjen një moment më që të kapë edhe një lojë ndërgjeje, që thua, po të shumë vetëm këta do bëjë. Edhe vura një 2-3 fshatarka, që me gomarin e tyre, se mi po gomarin të regon një lojë milqenë, se si pune Bencit. Bërë një 2-3 fshatarka, po që në atë farfrinë e tyre, le themi, jo si këta. Këta janë, ku thërët që ameti. Unë për qenë kur piktura hapë diskutime. Okej, dekor. Për shumë, për plumbat. Të thash një histori për vajzën time që erdi në studio. Po? Dhe kur pa plumbat. Po, mund të ma rikujtosh të lutem? Po. A është një skenë që unë e pashkë, kur në rrugën më shtimë shyri, ku unë kaloj, e këto njështë njëri nga këta që po hante buke dhe thërmijat e buke si binin qimento në trotuar, dhe ju mblodhë plumat, edhe hante bashkë me ta, asë i shifte farë plumat kë, kë ishë hante vetë. Mu shkova në studio dhe shtova plumat. Po shtova në një pikturë, në dy, në tre. Pasaj, thamon se e trombisti, thash, po bimë, qa plumat do për të rkohës. Me gjitha të, ja bërë shëqyrus. Vajza i me tha, shtoj një shtres tjetër, atë që bërë t'i shparë. Tha, pse i ke vënë plumat? Tha, shumë, si shoj kërje, tira, tira, dhjo, tha. E disi i kjojnë plumat në Itali, mi me kra. Po pse i thash mi me kra? Sepse njerëzit janë shumë të bezdisur nga plumat. Po prishin, më falë, me glasat e tyre gjithë monumentet. E këtu se ato janë acide. Edhe po prishin monumente. Përfiteroti Davidi Michelangelo, po t'ishe jashtë, ishe shkatruar. Dhe u mendova që ti ke vënë këta njerëz, si personaje, si që kanë ata bezdi plumbat, që është simboli paqes e tjera tjera, po është e kundërta, mendova që ti ke vënë që dhe këta për njerëzit janë të përbuzur, të njerëzit kanë bezdi, se po i, si me thënë, po e prish shoqërinë, do me acidet e tyre, po e prishin shoqërinë. Jo, i thash unë. Pavarësisht që më pëlqen shumë si mendim, që i shtohet vlera kësaj diskutimit mbi pikturën time, e kupton, më pëlqen shumë, po është komplet do të kundërt, sepse piktura, arti e mban këtë, që mund të jenë dy gjëra në të kundërt edhe bëjnë të njëjtën gjë. Në vërë si një gjë e ndarë për gjysëm, njëra plus, një tjera minus, po bashkë bëjtë të tërën.
Kështu që dhe këto që po më thua ti, jo pa orëolat e atia, unë i fuske ai regjistri për të pasuruar atë që unë kam bërë në mënyrë qoftë i koshiente, se unë s'kam qenë koshient total për këtë. Siç kuptoj kas, bëj dot pikturë pse. Me që po diskutojmë pak edhe nga piktura, nga arti i Krishter, që ti rikthehesh figurës së Krishtit. Dikur. Jo më. Ja. Ndërkohë, e mbaj fotografin originale të ti, atë portret që stampuar ke Sindona e Torinos, e vërteta, e mbaj në celular, më pëlqen shumë si figura, nuk diskutohet. Por kjo është një muhabet që të do dhe një orë për jo, diskutuar. Jo. Nuk po do të muhabet. Dakor, thash se mos ti vazhdoje të kishe një... Ja. Ushtrim dore. Ja, në vazhdimësi ja, me ja, portretin. Ja. Ka ndonjë arsye? Ka. Nëse ka diçka që mund të thuhet. Jo, nuk thuhet shpejt, nuk thuhet shpejt. Un pavarësisht ja, ti shikoje, un ta nuk i kam thënë këtyre Shën Marku, Shën Mateo, Shën Pietri. Kam thënë Pietri, Marku, Mateo. E kupton, çik këtu fillon ajo. Që heq shkul nga rrënjët atë pjesë të cilët na e kanë mësuar gabim. Ne na e kanë mësuar gabim. Po kjo është histori shumë e madhe pastaj. Na e kanë mësuar gabim, çfarë mbi të shenjtë? Se çfarë është e shenjta? Po. Ne je fare reale, e përditshme. Ne e mësuar gabim. Bilës bidës, e po ta them një frazë. Unë disa e kam deklaruar atë që unë nuk kam pse të betoj mbi Biblën dhe Kur'an. Shqiptarët kanë Biblën dhe Kur'anin e tyre. Që fillon që nga figurat e tyre të miteve, të forta, i ka shumë të forta mitet, po që e për ligjet e Mojsiut, ti meri ligjet e Mojsiut, lëri me njan, lërja popullit Izraelit, ti mbaj ligjet e Lek Dukagjinit, ligjet e Skënderbeut, ligjet e jugut, ne kemi 5 kanune, ti pse të marrësh ligjet e Mojsiut? Okay, pse nuk merë ligjet e tua? Ti duhet të vësh dorën dhe të lutesh me atë që është thelbi i shpirtit të shqiptarisë. Ata janë personazhe të mëdhej, Buda, Krishti, Muhameti, Tet Zakati, të gjithë. Janë personazhe shumë të mëdhej që i kanë sjellë botës, i kanë sjellë, po kanë sjellë për vendin e tyre, kanë sjellë për popullin e tyre. Ti nuk je Galilea që je me plur. Ti je me det, je me male, je me kodra, me ujë, me burime pafund, e kupton? Ata kanë historinë e tyre, ti ke historinë tënde. Ne i kemi rënë pak shkurt dhe na është mësuar çik shkurt ajo gjë. Gazi, unë të falenderoj shumë sepse e gjithë kjo që diskutuam në thelb kishte të bënte me efektin e realitetit që shkakton. Kjo është e vërtet. Piktura jote që ka shkaktuar, ka sjell, domethënë ky cikël i fundit. Ti je frymzuar nga një realitet, ke ndërtuar një realitet në pikturë dhe efekti, ajo efekti pasqyrës, ajo që ne marrim brapsht. Kjo jep sens të gjitha sa i biseduam ne. Po, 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 pikërisht kjo ishte ideja. Dhe për të vënë në pikpyetje, zakonet moderne, zakonet shoqërore që kanë të bëjnë me ndjeshmërinë e shoqërisë e njerëzve sot. Do thënë kjo është ajo ku kjo ekspozit ka prekur. Mendoj unë, ka të rënditur, ka vënë një pikpyetje në mënyrën e të jetuarit, mënyrën e të menduarit, mënyrën edhe të ndjerit, do më thënë, artificial. Ka me hecur midis vuajtjes madhe dhe kënaqësisë madhe për të bërë pikturë. Kaq. Unë falenderoj shumë dhe të uroj një vit të mbarë. Gjithashtu. Dhe pishemi për të dokumentuar në vazhdim të tjera. Shumë faleminderit. Kemi shëndet. Ishim me Gazmend Lekën, spektatorit të Artesit, shikuesit të Artesit, ne ju urojmë një vit të mbar 2023. Miropafshim.